Ju personalisht, e keni ndjekur vazhdimisht që për e njësje së pandemijës, keni dhënë dhe ekspertizën tuaj uh, për mes medjave të ndryshme, për mes gazetarëve të ndryshme, emisioneve të ndryshme, lidhur me atë që farë uh, ka ndodhur, që nga njësje e pandemijës dhe deri mësot. Ta shme që pjesën më madhe vëmendis është fokusuar tek procesi i vaksinimit. Që farë shqini me shqetsim, përse e përket vendit tonë, përse e përket Shqipërisë? Uh, do të apërësërisë gjithë Uh, unë nuk e ndaj vaksinimin nga uh, elementet e tjerë të pandemisë. Uh, veçanërisht, uh, në qofë se i marim të mirë qëna uh, të dhënat e publikuara uh, në javën, në dy javët e fundit në Shqipëri për rastet e reja, o, unë kam rezervat e mia për nuk është vëndi për të diskutuar, për leti marim si të mirë Qërë qëna. Qa rezervash, nëse uh, mundemi? Nuk kam informacionin e plot, kam një informacion të pjesëshëm dhe Uh, besoj se kemi diskutuar gjatë uh, së bashku uh, të më njini që unë nuk uh, pranoj të flasë pa pasur të dhëna. Nuk po insistoj. është mm -hmm. një diskutim që e kam bërë dhe, dhe me ju më përpara dhe emision dhe Ever tjera, po për momentin nuk është kjo më rëndësishmja. Dekord. Më rëndësishmja për mua tani është që përmërësish nga efikasiteti i vakcines, janë disa element që duhet të ndiqen në mënyrë paralele. Së pari, uh, duhet të bëhet një testim serologjik masiv në populat për të titur gjëndjen e personave që e kanë kaluar COVID-in dhe duke njohur dhe numrin e personave dhe, indi, dhe identitetin e personave që janë vaksinuar të bëhet një database e fuqishme dhe shumë e rëndësishme për ndjekën e pandemisë. Mm -hmm. Së pari, së dyti, në rastin e vaksinës kineze, përësuje se Pfizer, AstraZeneca kanë efikasitet shumë të pranushëm. Ha. Në rasin e vaksinës kineze, kërë ka pykë pyetje për efikasitetin dhe për i... nëzitja e sistemin imunitar, gjëja më e logikshme për mendimin tim, që është e rëndësishme për qytetarët, për shëndetin e tyre dhe për të eliminuar gjitholloj fatisinë të ardhmen, është që të, të gjithë personat që vaksinohen me uh, vaksinën kineze, të pak të treja vëmbas vaksinimi duhet të testohen në mënyrë serologike. Për të parë, nëse vaksina ka indukuar uh, sistemin imunitar. është e kuptushme që ka një kosto, mm -hmm. por për mendimin tim, uh, dhe besoj se mendimin e gjithë qytetarëve dhe ju personalisht, uh, kostoja më e madhe është uh, të somurës spital, humbjet uh, financiare dhe uh, psikologjike të pacientve, dhe më, më e keqja është umbja e jetve. Në me thënë, qëmimi më i madhe është jeta e njerëzve, dhe kostoja për një, te, për një testim të personave të vaksinuar me uh, Sinovacun uh, për mua duhet jetë neglijente. Nëse nuk e bëjmë